1.700 konsumator të energjisë elektrike kanë dorëzuar ankesë në Kesko për faturat e shtrejta të muajit dhjetor. Ata janë ankuar për faturat të larta derisa nga kompania Kesko thonë se u kanë dhënë sqarimet e nevojshme konsumatorve. Nga 700.000 konsumator sa Kesko ka gjithsej, vetëm 0.25% prej tyre janë ankuar në aspektin e faturave të energjisë elektrike. Rrjedhimisht është një numër shumë i vogël krahasuar me numrin e konsumatorve që kemi, sepse mbi 86% të konsumatorve kanë pranuar faturë nën 100 euro. Rashiti tekston se javëve të fundit të shtëritur importi energjisë elektrike për shkak të uljes së temperaturave thot se janë duke operuar me çmimin e tarifave të përcaktuara nga zyra e regulatorit të energjisë në prill të vitit të kaluar. Këto janë tarifat të cilat i ka miratu vetë regulatorin, ne nuk kërkojmë rritje apo zvoglim të tarifave, ne si kompani dhe thëtë kërkojmë vetëm të nëmbullohen kostët. Në anën tjetër, qytetarët thonë se institucionet përgjithse do duhet të ndërmernin veprime për të ndihmuar familjet që nuk arrin të i përballojnë çmimet e larta. Janë anku shumë qytetarë që rryma është me vlefë matë madhe të pagesës. Unë mendoj që shtetit duhet më ndihmu qytetarëve që s'kanë mundësi me i kry krejt pagesat, me intervenu me i pagesë simbolike. E njohës i fushës së energjisë Adhurim Haxhi Musa thotë se është e pashmangshme rritja e tarifave të energjisë elektrike, ndërsa shton se qeveria duhet të ndërmarë masa për të stimuluar qytetarët apo bizneset për kursim. Për të mbrojtur familjet dhe bizneset nga faturat e larta të energjisë elektrike, qeveria do të duhej të ndërtonte mekanizma për dhënien e këshillave bizneseve apo familjeve të cilat janë të interesuara të investojnë në projekte për përmirësimin e eficiencës energjisë, ose me fjalë tjera me thonë uljen e konsumit të energjisë elektrike. Ditë më parë, Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka sugjeruar qytetarët që të ushtrojnë padi dhe të kërkojnë kompenzim nga Kesko, ZRE dhe KEDS, nëse konsiderojnë se faturat e tyre të energjisë nuk kanë qenë në rregull.